Blogerja e njohur Sara Hoxha ka folur së fundmi për marrëdhënien e bashkëprindërimit me ish-partnerin e saj, reperin Ledri Vula, duke treguar se si e menaxhojnë kujdesin për vajzën e tyre, Poem Blue, pavarësisht se jetojnë në qytete të ndryshme. Sara dhe Ledri i kanë dhënë fund romancës së tyre, por ruajnë një marrëdhënie korrekte në funksion të vajzës, Poem Blue. Sara jeton në Tiranë, ndërsa Ledri Vula në Prishtinë. Gjatë një sesioni më bëj një pyetje në Instagram, një ndjekës e pyeti Sarën, si e menaxhon sfidën e bashkëprindërimit kur jetoni në qytete të ndryshme. Sara u përgjigj me një mesazh të sinqertë dhe të drejtë për drejtë, duke theksuar se procesi kërkon kohë dhe përkushtim. Nuk është gjithmonë e lehtë, por me kohë mëson si ta bësh të funksionojë. Komunikimi dhe respekti janë gjithçka. Në fund të ditës, ajo që ka më shumë rëndësi është t'i bësh fëmijët të ndihen të dashur dhe të sigurt, pavarësisht distancës.